Lidhje dhe Edi Ramës aty. Pra, ajo shfaqje e shëmtuar që ka ndodhur në Komisionin e Timor, faktohet sot përmes këtij emaili dhe tregon që gjithçka ka qenë stisur. Tani, që ta kuptoj qytetari i thjeshtë, besoj se janë të qartë që Farudin Arapi, këtë nder, këtë favor, që të shkeli ligjin, që të betohet para Komisionit e Timor të Kuvendit të Republikës dhe të gënjej nën betim, nuk e bën për hatër të Klodian Zotos. Sigurisht që ka patur një urdhër nga lart, ka patur një porosi nga lart dhe duke qenë se ka dhënë garanci dhe këtë është detyrë e SPAK-ut ta zbuloj, ka marr atë pozicion dhe ka marr atë rol në këtë puzzle të madh ku çdo ditë plotësohen pjesët dhe kuptohet që sigurisht ka një dorë të madhe që i lëviz të gjitha ne të tjera. Ne flasim për dorën e madhe e cila ri akoma e fshehur, askush nuk dorë e fshehur shkon tek Erjon Velia dhe tek Edi Rama, është e pamundur të jetë ndryshe. Me deduksione mund të flasim gjithë ditën. Problemi është që SPAK-u nuk ka arritur ende në atë që në përfundim, ndërkohë që Arben Ametaj para 3-4 ditësh është quajtur Delia e Zeze, është historia dhe dora e Zezë. Unë personalisht nuk dua ta parajgjykoj punën sepse për incineratorin e Tiranës ende diskutohet që janë duke u kryer hetimet, por unë personalisht dhe gjerë rasin falenderoj dhe grupin e punës pranë Partisë Demokratike, do të depozitojmë në SPAK, po, drejt për drejt tek drejtuesi i SPAK-ut, zoti Domani, çdo informacion dhe çdo fakt që ne disponojmë. Do të vazhdojmë javën mbi. Çdo fakt që disponojmë, ke të tjera? Kemi të tjera, patjetër. Kemi të tjera materiale për incineratorin e Tiranës apo edhe njësi zbatimit të projektit, për sa i takon edhe truallit mbi cilin është ngritur i gjithë operacioni i incineratorit fantazm. Dokumenta autentike pa diskutim që po. Do të shoqërohen me kallëzime penale në SPAK të gjitha. Prandaj e kam mbyllur dhe me këtë thirrje unë sot deklaratën e sotme, por ne kemi detyrë të çojmë të gjithë dokumentacionin në SPAK. Pastaj SPAK-u i takon të bëjë detyrën e vet dhe të zbatojë ligjin.